Sa më shumë kohë kalojnë në pushtet, aq më e vështirë po bëhet për rilindasit që të ruajnë sensin e realitetit. Edhe më e rëndë peshon kjo sfidë për ata që nuk e kanë konstruktin mendor për të përballuar dehjen nga karrigja. Mes tyre është radhitur edhe Ulsi Manja, të cilin jo më kot Lolita e ka kthyer personazh të faqes së saj. Ai është ngurthyer në një debat me kundërshtarët e vet demokrat që po i bënin jehon investigimit të Raj 3, që akuzonte Edi Ramën se ka ngritur një narkoshtet. Pasi akuzoi Edmond Spahon se ai dhe PD paguanin Raj dhe Bildin, Ulsi u nxori nga goja perlën e radhës. Po si që nga Shqipëria narkoshtet, po të ishte e tillë nuk do të vinin 10 milion turistë në vit. Megjithatë, kapaciteti fëminor i logjikimit të ministrit të drejtësisë nuk është një virus që ka mbirë në tokë djerë. A i ka precedent. Prej më shumë se një viti, propaganda e regjimit i ka detyruar televizionet kombëtare dhe mediat e vogla që kanë nën kontrol të japin me detyrim çdo ditë kronika për sukseset e Shqipërisë turistike. Por sado që sharake të duket logjika e Ulsiut se këtu nuk ka mafie pasi kanë ardhur turist, ai ende nuk e ka kapur vendin e parë në klasifikimin e debilizmit. Aty qëndron e pa lëvizur ministra e shtetit Elisa Spiropali, që janë veshur sukseset e Shqipërisë turistike, roli të Skënderbeut të saj në betejat që zhvillon në arenën ndërkombëtare. Duke folur në Kongresin e PS-s, ajo nuk harroi të thoshte se rritja e numrit të turistëve ka ardhur edhe fal fjalimit të Edi Ramës në OKB, i cili i theu hundët ambasadorit rus në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Këtë e tutje nuk do t'jetë çudi që të dëgjojmë edhe se inceneratorët po punojnë pasi për ndryshe nuk do të vinin turistë, pasi për ndryshe Tirana nuk do të kishte grupe me të huaj, se tokat e jugut nuk janë rrëmbyer pasi po të kishte ndodhur. Mediat italiane dhe britanike nuk do të lavdronin brigjet e Jonit. Shpifje të tilla mund t'i prodhojnë vetëm Kazan si Raj 3 që sipas Ulsiut është i blerë nga PD-ja.